Në qytetin e Ersekës u rishfaq filmi Majonez, një prodhim artistik që lindi nga një udhëtim i papritur në Shqipëri dhe dashuria e regjizores italiane Giulia Grandinetti për këtë vend. Pas një vizite në Ballkan, ajo u mahnit nga natyra dhe njerëzit e Ersekës, duke vendosur që aty të xhiroj filmin e saj, i cili tashmë ka fituar vlerësime në disa festivale ndërkombëtare. Historia ime filloi gjatë një udhëtimi tim në Ballkan në janar të vitit 2019, së bashku me ishte fejuarin tim. Një ditë, duke udhëtuar në Shqipëri, vendosëm të marrim rrugën Çarshov-Leskovik dhe për shkak të errësirës dhe mungesës së internetit, u ndalëm për të fjetur në Ersek. U dashurova menjëherë me vendin, vendosa të shkruaja një film me metrazh të shkurtër dhe ta xhiroja këtu. Dua të falenderoj përsëri aktorët kolonjar që dhanë shpirtin e tyre për këtë projekt. Filmi Majonez tregon se si një histori personale mund të bashkojë komunitetin lokal me artin ndërkombëtar. Ky prodhim është pritur shumë mirë edhe në Itali. U ka marrë disa çmime dhe vlerësime nga kritikët.